Reshje të dendur ashiu dhe dëbore në veri të vendit, sot pritet për kejsimi situatës. Qarku i kuksit është përfshirë nga reshje të dendur ashiu në zonat e ulta dhe borë në zonat malore, Mbi 800 metër mbi nivelin e detit, rreshjet u shoqëruan me errat forta, të cilat në orët në vijim mund të sjellin edhe problematika në furnizimin me energji elektrike në zonat malore. Si pasojë rreshjeve ka rënje gurësh dhe bllokim turbinash në akset nacionale. Ndërsa në akset turistike Kukës-Shishtavec dhe Bajramcurs-i Valbonka rreshje bore, kompanitë kontraktorë po punojnë për mbajtjen funksionale të këtyre dy akseve nacionale dhe rrugëve të tjera. Në rrugën e kombit nga Morini deri tek tuneli Kalimashit, lëvizja e mjeteve bëhet pa probleme dhe lëvizja bëhet në praninë e rënies së rreshjeve të shiut, ndaj duhet kujdes nga përdoruesit e rrugës. Në një njoftim të fundit, kompania e mirëmbajtjes së rrugës së kombit u bën thirrje drejtuesve të mjetë. U bën thirrje drejtuesve të mjeteve që gjatë udhëtimit të kenë me vete e pajisjet dhe gomat pasi Ditën e sot me pritet që rruga e të përfshihet nga rreshtja e borës. Kompania njoftoi se si janë marrë gjitha masat për kriposje, patrullim mjete borpastruese dhe për largimin e gurve inerteve në segmentet ku mund të ketë rënje tyre në orët në vim. Rreshtet ndërkohë kanë rritur nivelin e liçenit fjerzës. Niveli aktualisht është 284.97 metër prurjet, 250 metër në kub për sekond. Për momentin tre turbina ndodhe në punë.